Viso, të njofim për gjitha këto makinat super të shpejta, makinat e shtrenjta. Po besoj e fillimet e tua nuk kanë qenë për të këto makina. Edhe për të qenë i apasionum, nuk besoj se duhet patjetër të kesh super lek edhe të harxhosh lek pa fund. Kështu që ti qa mesazhi ke për këto të apasionumit e ri, çunat e ri që si kanë mundësi të marrë Lambo, po mund t'ja nisin diku? Makina e parë që kam pasur, lloj kam pasur Golf 2, ka qenë viti do 99 2. Golf 2. Kam pas as patentë, se pas moshë patentë. Edhe nuk është e thonë që duhet patjetër makinë e shtrenjtë për më po diçka. Kush është lloj apasionant për kjo makinë, e gjen mënyrën më mirë. Po. Kupton? Po diçka që edhe mu kënaqem këto me. Po. Qa ke pas pastaj mas Golfit 2? Qa i ke pas bona gjo dhe dyshit dhe ata s'ke pas lënë stop kështu? Në atë kohë vllai, S'ke pas mundësi fort atëherë. jo në atë kohë dhe nuk është e dishme. Po pra, ka qenë në fillimet. Me të parën që e kam nisur vllai që me ngacmu, po me këto me downpipe me Po. dhe me këto ka qenë ka pas SL 55 kompresori. Po, me 113 kënë atë supercharge. Mas SL-s që e kam ndjerë ndryshimin, ka qenë CL 65 që 12. Po. Atë e pata ndjerë shumë po ta ish katalizatorët në të kohë. Po s'është se kishim në atë atëherë herët ka qenë 2009 2010. Po. Se kishim shumë programime për më po, mapa, po. Këto nga 2015 i kemi njohur, po më RS6 ka qenë e parë. RS6 kemi botuar në vërtetë, domethënë. E ka qenë la performance edhe ajo, apo jo? Po, kam Ato. kam ishte në Zvicër. E kam shumë shumë djalin, atë e patëm nisur më turbo upgrade. Po. Upgrade, domethënë. Ka qenë ndër të parat në Shqipëri që ka qenë kështu tamam e bome. Si domethënë realisht domethënë makinë e tunuar. Ka pas edhe torque shumë, ke pesë minuta. Atë domethënë e kam ndjetë domethënë aty ka hyrë, si më thon ka hyrë. Po, ka hy tamam mikrobi Nuk është e këtëroja, pastaj. Po. E s'ka ik më ai mikrobi që atëherë tash. E, po ne ja 2 vjet të thënë drejtën që e kam bërë çik pushime dhe kam bërë mirë, dhe po u deshte pak pushime. Se e pata nis Dhe ishte me shumë vrull. e pata nis me vrull se s'po arrit çfarë do ta Do atë që dosh objektivin, edhe vetëm të u fut, të u fut, të u fut. Një të 4 7 sekonda edhe më ta half mile-in e kisha kështu domethënë. Do e half mile të hek, si do morë më me half mile, do me vetëm me quarter mile apo? Do, jo, do të makinë e garave kam mundësi e mbaroj këtë dimër, dhe edhe po nuk e kam vendosur akoma që ato jap vet ato që ti këtë javë. Më shpejt se çdo gjë. Siguri, edhe është më ndryshe. Po. E vërtet, e vërtet. Se prap qefin e kam të jap vet, domethënë, jo të Po, normal, vetë do ma e çu deri në fund se vetë e ke bu këto. Vetë i ke bu edhe synimet. Po, Që do ta bëj diçka këtë dimër do ta bëj. do ja update-ojmë edhe.